si malware, nuk janë trojanat. Se trojanat janë të rrezikshëm, kështu që. Në rregull. Mima, krahas të qenit nën, njëkohësisht jetoni edhe në Gjermani, jashtë vendlindjes. Sa e keni të vështirë që t'jeni edhe aktuale në Kosovë? Është shumë e vështirë, e t'i ka dhe ma përpara. Unë jetoj larg prej këtu, pra larg prej rrjedhave, prej gjërave që ka ndodhi në Kosovë. Për me arë, për një gjirim, për shembol, mu ka ndash tash 2-3 javë, që ka mu më kushton, dhe me thonë, në rendë par humbje kohës, largësia me thmi, është vështira. Të të bëj një pyetje personale, tani. Që sa kohë si ke parë dy fëmijë? 4 javë. Djalin dhe vajzën. Edhe du mi përshëndet shumë për zemrës, si ju them se i du shumë, po ashtu përshëndes shumë edhe bashkëshortin Ametin, i cilin përkra vazhdimisht. Dhe i cili sigurisht se është duke të ndjekur me emocion. Mos të harroj të përshëndes edhe Artën që kujdeset për dukjen time dhe motrën time Shqipën. Edhe ato i dua shumë. Sigurisht i përshëndesim që të gjitha. Dhe përfundimisht do të flasim edhe për angazhimet tuaja. E dim që jemi në prag të vitit të ri, të festës vitit të ri, dhe angazhimet besoj nuk janë të pakta. Kohë të fundit kam pas shumë angazhime. Sidomos këto dy javë të fundit, tash mujnë arshëm duna prapë marë, do me thonë përgjirimet të vitit rikëtu një zdenish. Më rena të rrët dy ave, kom arrit me kompletu spotin, do me thonë me inqizu kongen, me kry spotin. Ma ndej, sot do të thoi për shkup. Gjirime atje, sigurisht. Kom prapë, do me thonë inqizime, gjirime. Me një rënë si të shkojnë Gjermani, jo me fëtuar në Belgjik, në Nëmberg, do me thonë, jeta vazhdanë, rrjeta dut në vazhdu. Angazhimet shumë të adu të presin. Sigurisht. Po, Andin, sigurisht, unë e thashtë se në vazhdimësi ke angazhime. Prej këngëtarve më shumë edhe të rinja, po jo? Unë e di, për shembul, ka shumë këngëtar që... Varët, me qenë se unë kom punu me një numër të madhë të këngëtarve të stradës tonë, nuk më një me pasë një përgjigjit caktume, do më thonë ka këngëtar kryesisht jashtët që janë për shembul si rasti Mimës, ka të Zvicrës, ka të Suedisë, po ka dhe këto. Nuk do më thonë dëmës dëshmërisht me tri. Po këtë më varët qësh po cilën senet. E qartë. Sigurisht që të dyve ju dëshirojmë sukseset të shumëta dhe për cilat besojmë do të shlasim pikrisht në emisionin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe njerë për ftesën dhe njerë një përshëndetje të veçanë për gjithë ekipën e televizionit Nisteni. Jam e knasht me punën e tyne edhe do të vazhdoj punoj me juve gjithmonë. Një përshëndetje për Agronin, atje ku është në Shqipërinë Gjirime. Faleminderit shumë, faleminderit që të dyve. E tani do të prezentojmë në emisionin tonë këngën më të re të Mimës të tituluar Qokolatë. Shqeqe